Po pikëspori është tipike socialiste, pra barazia për këto partitë e tipit populist majta, që është vetëvendosja, ata barazinë e shohin në fokarallëk. Pra kur krejt jesin kapanak, atëherë në fund gjithë jenë barabart. Edhe kjo 100 euro është i barabart, si për dikën që ka rrugën 200 euro, që mirët me naj punë fizike ose sezonale, si për dikën që ka 900 euro që nuk e ka nevoj këtë lëmosh, apo i ka 4 antarë të familjes të punësuar e kështu me rallë, dhe është një logjike vitrës. Kjo logjike vitrave, pra e lëmoshës që pjithuti, është, mendoj që e ka bërë so për të dalë nga një vit pa bërë pothuajse asgjë. Cili është koncepti, ose qka kish mujtë me bo me 100 milion, kjo është ekvalenti 3 fabrikave tujit, për shemët, si kur kjo që e kemi këtu në Shkobaj, që ka qenë investim Gjerman, që e ka zhidhë problemin e ujtë pishëm për këtë komunën e Prishtinë. Jo, këtë komunë është për regjioni, ma madhë se Prishtina. Pra ka nevoj një t'ile ka Klina dhe regjioni i saj, edhe pse ka shumë lumej është zërë, është pashtu Gjilani që ka probleme e kështu me radhë, pra me 100 milion, fjeshtë kish mujt krejt problemin e ujit pishëm, që është pashtu esencial me zgjidhë. Dhe e keqja e këtë kësaj është që është një muj. Pra, jepën prillë dhe ditën e mirë. Pra, si me dashtë, mja uqit ka një iftarë. Se që aty dykon një familje, për shemë 5 antarëshe, me sojë logaritë edhe vitrat gjamia i bjen, për e fërsisht 100 euro. Pra, në restoran, të marde, 20 euro është një mesatare, ose dëmëjt ma e lira, 20 është një mesatare, ma e nalë, po si do që tjetë, kjo të regon edhe mungisti disë, ka lëzën që s'kanë në e farë projekti, edhe që barazia për konceptin e qeverisë kurti është, do më thonë, si një punëtori Begjet Pacollit, si një, që ka pedi, një doktor në sektor privat, ose një stomatolog, po ashtu si një lips. Po, a janë këta persona që ata që thëjë Galbin Kurti, nuk pedin so, rrima ka qenë qash lirë, so që nuk e dishin so për paguin. A janë që ta, ka një qenero, ata të gjuistika që i përmenke ministria Rizvanoli, pra që lushin PlayStation e Thikeruni, edhe kurse në rrimen. Pra kujna për jep një qenero? A është kjo që e popullata që s'qenë ka e varfër, kur për bëndë politika, apo kur s'po ka që me bo për qëtë ka një qenero, e tha do t'i hapi edhe kuzhinat popullore. Kujna do me jep bëk Albin Kurti? Kujna dën me majt me 100 euro, ose për një muj, hajde për pensionistë është një dhërat, së është gjysma e pensionit. Por, që ka bojnë ata tjetërin muj, ose që ka dasht me bo me këtë, unë mendoj që krejt kjo politik ka të bëj me pamundësinë e Zotit Kurti për shtyrjen e ligjit pagave, që ka presion të madhë, për sindikatave, edhe i ka vyft një salto politike, që ka efekt me tërhegve me endjen, nga diso probleme matë mëdha, që me nashti gjithë vësët me folë për këtë 100 euro, e në fakt për cilin se cilit duhet të aplikoj vetë, sepse të pare nuk dalin, dhe se cilit duhet të kërkoj këtë lëmosht nga qeveria. Dhe me këtë në mendoj që Zoti Kurti e ka bo me dije që lidhe s'ka me qeverisje edhe sa ma shpejt që ec është ma mire për neve dhe për të se do më bohor me kësi politika.